Kosova nuk është mirë. Është lodhur nga çmimet që rriten më shpejt se pagat. Janë lodhur familjet që punojnë shumë, por prapë mezi mbushin truezën me ushqime. Janë lodhur të rinjtë që ndrojnë për një të ardhme që nuk po e gjejnë vendin e tyre. Kjo ka ndodhur sepse kemi një qeveri që ka dështuar të realizojë premtimet. Një qeveri që zgjodhi përçarjen dhe stabilitetin në kurriz të qytetarëve tonë. Viteve të fundit, Kosovës i ka munguar diçka shumë e rëndësishme. Një qeveri që bashkon dhe jo që ndon. Një lider që dëgjon, që kryen punë dhe i vendos qytetarët të porët. Unë jam i gatshëm të sjellat që mungon. Ti të kalojmë përçarjet, të rrisim pagat dhe ta përmirësojmë mirëqenien. Ne nuk krijojmë kriza, por krijojmë mundësi për një jetë më të mirë për të gjithë. Kosova është lodhur, por nuk është thyer. Ka ardhur koha ta nisim kapitullin e ri, bashkë përpara.